kujdes mund të prekeni nga kanceri nëse vazhdoni këtë praktikë seksuale. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Studiuesi zbuluan se seksi oral me më shumë se 10 partner ishte i lidhur me një shans 4.3 herë më i madh për të zhvilluar kancer orofaringeral të lidhur me HPV-n. Dhe studimet më pashme kanë pohuar se seksi oral është një faktor i fortë rreziku për kancerin orofaringeral të lidhur me HPV-n. Për të ekzaminuar se si sjellja e lidhur me seksin oral mund të ndikojë në rrezik, doktor Virginia dhe kolegët e saj në Universitetin Johns Hopkins kryen një studim me 163 njerëz që ishin prekur nga kanceri orofaringeral të lidhur me HPV-n dhe 345 të tjerë pas sëmundje për të nxjerrë një përfundim. Përveç faktorëve të tillë si koha dhe intensiteti i seksit oral, u duk se njerëzit që kishin partner seksual më të vjetër kur ishin të rinj dhe ata që kishin partner jashtëmartesor kishin më shumë gjasa të zhvillonin kancer orofaringeral të lidhur me HPV-n. Studimi ynë përfundon gjetjet e ulumtimeve të mëparshme duke demonstruar se nuk është vetëm numri partnerëve seksual në seksin oral, por edhe faktorë të tjerë që nuk janë vlerësuar më parë që kontribuojnë në rrezikun e ekspozimit oral ndaj HPV dhe zhvillimin e më vonshëm të kancerit. Ndërsa iniciativa e kancerit orofaringeral për shkak të HPV-s vazhdon të rritet, studimi ofron një vlerësim të faktorëve të rrezikut për sëmundjen. Ne kemi zbuluar aspekte shtesë se si edhe pse disa njerëz mund të zhvillojnë këtë lloj kanceri, të cilat mund të na ndihmojnë të identifikojmë ata që janë më të rrezikuar, thon shkencëtarët. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.